Mendoj që me sa di unë ka një grup të cilët janë kujdestar të megafonit apo të itinerarit, po tashmë në momentin që dihet vendi, dihet ora, dihet kërkesat, mendoj që s'ka nevojë më për organizator. Ka nevojë vetëm për reflektim nga palët politike. Kështu që duke qenë se kishte një nevojë shumë të madhe, kjo lista u publikua, ne nuk e kemi publikuar vetë listën, nuk e di nga doli dhe si doli. Dhe vetëm natën e parë ka marrë mbi 200 friend request të njerëzve që kishin kuriozitetin që kush janë këta që kanë marrë në organizimin e protestës e me radhë. Me njerë bëra një sqarim në rrjetet sociale dhe ky sqarim u shpërnda dhe nga kolegët e tjerë cilët janë pjesë e asaj liste. Mendoj që ka aq shumë portale të cilat ti nuk arrin dot t'i kontrollosh dhe në mos kjo listë do ditë një listë tjetër, ku diun, cilët kanë vërë diçka tjetër dhe do merrej si organizator të protestës. Megjithatë duhet të them për vërtetës që nismat që ju keni ndërmarrë, qoftë peticionin fjalë, qoftë nismat referendare apo ndryshime kundizjedhor, qoftë aktiviteti tjetër për shembull në rastin tuaj qendresës qytetare, përkojnë me frymën e protestës apo jo. Atëherë kjo sigurisht që është, dhe unë jam krenar që përkojnë dhe jam krenar që në këto të paktën 10 vite qendresë qytetare ne ja kemi dalë që të sillim protestën si institucion në Shqipëri. Diku me 5 veta, diku me 50 veta, diku me 100 veta, dhe tashmë me 30-40 mijë në shesh, që është rezultat i një pune shumë të gjatë, jo vetëm i joni, po edhe i aktorëve të tjerë. Kemi arritur ta instalojmë këtë dhe unë mendoj që kjo duhet ngelet, pavarësisht se rrëzohet qeveria, krijohet një forcë politike, çka kërkon publiku apo media. Unë mendoj që ky institucion tashmë është krijuar dhe duhet ngelet aty. Dhe besoj që për kjo na bën më shumë krenar se çdo gjë tjetër. Natyrisht është një sfidë tjetër që pak njerëz e njohin jashtë ekosistemit të OJF-ve apo të shoqërisë civile. Duhet të që në letër dhe Shqipëria ka një çudi, domethënë po të vi dikush nga Marsi, do thotë ç'është ky vend me 140 parti politike, me një 11.000 OJF të regjistruara, nga të cilat janë 3.000 e ca pretendojnë të janë aktive, me 1.000 e ca portale, 50-60 media kombëtare lokale. Pra duket që kemi një demokraci të shëndetshme, duket që kemi pluralitet mendimi. Po siç e thash, për shembull të qëndrojmë te OJF, pjesa më e madhe e tyre janë fantazme. Pra një pjesë funksionojnë vetëm për të marrë projekte, dhe në momentin që donatorët kanë prerë burimin e të ardhurës se Shqipëria konsiderohet më vend i pazhvilluar apo vend në fazat e para të tranzicionit, ato kanë shtruar. Ndërkohë që ju jeni kundërta e kësaj, pra jeni një shembull pozitiv që tregon që dhe me pak mundësi financiare keni arritur të krijoni një frym, një sensibilitet për kauzat caktuara. Pse nuk ka më shumë si ju? Shiko, unë nuk kam asnjë kompleks që të flas për problemet që ka sektori i organizatave, se nuk mund ta quaj shoqëri civile se është pak më e gjerë. Sektori i organizatave në këto 30 vjet ashtu si çdo sektor tjetër ka pas shumë mëkate, ka pas shumë probleme, shumë korrupsion dhe shumë fonde të shpërdoruara. Ju jeni njohës shumë i mirë i tyre dhe ju mund ta dalloni vetëm në gjuhën e të folurit. Unë këtu kam sa minuta që flas me ju dhe nuk e kam përmendur fjalën projekt. Po qofse ju merrni një nga këto organizata dhe do të thotë do ta nis fjalën e tij, ky projekt është financuar nga filani dhe për filanin dhe synon të ketë këtë qëllim. Kështu që ato dallohen shumë mirë, edhe në narrativ, dallohen edhe në aksion qytetar, dallohen edhe në çështjet që ngren. Pra ne kemi qenë, siç e thatë ju, edhe për mjedisin, edhe për zgjedhjet, edhe për arsimin, pra edhe për çështje të cilat nuk është se kemi pasur mbështetje financiare.